vend i rënd, jo vetëm për gazin, për dhunën, për zonja që ishin brenda me besimin absolut që s'ka demokrat që sulmon një demokrat. Nuk ka, dhe nuk mund të ketë. Pa dyshim, erdhëm këtu me besimin e plot që asnjëri në emër të integritetit vet nuk mund t'i lërë kauzat për gjysmë. Unë nuk besoj te dhuna. Nuk besoj te saldimi portave, nuk besoj ke heqja vitave, nuk besoj te asnjëra nga këto, por besoj që duhet ket një ndërgjegje të madhe me këtë leadership, i cili i vjetër, shumë i vjetër, telefonet i thoja, hajdeni këtu, futuni brenda normal, dhe në fakt, ata që janë zgjedhur nga populli, ata që janë grupi i deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, duhet gjerin mënyrën të vinin, të diskutonin qetësisht, se kur nuk besoj që dhuna, thyerjet, sharjet të ndodhin midis demokratëve njëri tjetrit. Kam ardhur me qartësinë e plotë që kjo s'duhet të ndodhë, që mund të ndodhte imagjinoja, që s'duhet të ndodhte në këtë kohë, kjo nuk mund të imagjinohet më që Shqipëria të kthehet në këtë situatë. Është një fatkeqësi për ne të gjithë që kemi bërë protesta kundër Edi Ramës, sot bëjmë protesta me gaz kundër njëri tjetrit. E papranueshme, kërkohet zgjidhje, kërkohet jo për ne që jemi këtu, do dalim, do rrim, s'do rrim, nuk është çështje godine, nuk është çështje muresh, nuk është çështje saldimesh, është çështje njerëzish të cilët besojnë në kauza reale. Unë jam e bindur që dhe ata që janë atje, disa besojnë në kauza reale. Dhe ajo që i takon leadershipit, atyre të zgjedhurve që ne pritëm që të vinim me një lloj normaliteti. Vinim me një lloj normaliteti ai grupi parlamentar i atyre që janë atje, që të vinte të negocionte me qetësi. Distancohem nga dhuna. Është pak të thuash, e dënoj dhunën në shumë, duhet ndëshkuar dhuna për një tardhme të një partije demokratike e cila duhet ishte shpresa shqiptarve, e cila s'mund t'jep të sot këtë pamje. Isha këtu për të mos t'a dhënë këtë pamje. Më vjen keq, totalisht, që dhe i kam bindjen absolute që dhe ata demokratë që janë atje, që ndoshta dhe që hypën në përshkallë, unë do t'i jap dorën prapë, sepse janë të keq për dorë. Distancohem nga dhuna e Sali Berishës. Është e rëndë ta shohësh të rritë shkallët e partisë dhe të thotë që nuk ka dhunë kur të gjithë janë të traumatizuar. Është e rëndë të dish që ka gra, zonja, përfaqësuese që kanë punuar të gjithë për 30 vite për Partinë Demokratike dhe gjendet sot në një situatë të tillë. Unë i kërkoj gjithë shqiptarëve ta kuptojnë që kjo nuk është një çështje vetëm e Partisë Demokratike, kjo është një çështje e të gjithë shqiptarëve, sepse e vjetra duhet largohet, po dhe meritokracia duhet ndërtohet. Boll më me një të re që kopjon të vjetrën, boll më me një të vjetër e cila nuk e di se ku e ka vendin histori dhe duhet i lëmë vendin të rinjve. Unë e para nëse është e nevojshme, por kjo kërkon një zgjidhje tjetër. Ktu jemi me zonjat, kemi dalë ke pjesa e verandës sepse deri tani ka qenë pamundur të merri frymë brenda godinës partisë. Ju them që goditjet e dyerve kanë qenë gjëra të rënda që nuk dëgjoheshin më fjalë normale dhe që unë i thoja njerëzve lëre se do qetësohemi. Kjo e gjitha nuk na takon neve të gjithë dhe duhet ta zgjidhim prapë bashkë. Faleminderit.